Ndefi i qytetarëve i cili çdo ditë po rritet shumë rënd kontrollohet, thot regjisorja Zoja Buzalakoska, aktiviste revolucionit të larm. Protesta e paralajmëruar për të hënën vjen pasi që gjykata kushtetuese nuk e vendosi në rend të ditës nismën e Todor Petrovit për kushtetueshmërinë e PPS-s. Aktivistët qytetar të revolucionit të larm nuk e zbulojnë mënyrën se si do të protestojnë, por thonë se nuk përjashtojnë masa më radikale, ku nuk bën pjesë dhuna. Buzalakovska muhoi se kjo mënyrë e veprimtarisë është thirrje për trazira civile, por siç thon ata, është e kundërta, gjithsesi trysni mbi pushtetin për plotësimin e kushteve të tyre. Në nikakov način go stegame obraçot. Në një mënyrë po u angushtojmë rrethin sepse kuptuam se duhet të bëjmë trysni më të madhe mbi pushtetin. Tashmë e dini se kemi thirrje të hapur për qytetarët me qëllim që të dalin në numër të madh në rrugë për të na mbështetur. Në këtë mënyrë duam të dërgojmë mesazh se qytetarët janë ato të cilët duhet ta marrin drejtësinë në duart të veta dhe vetë të luftojnë për liri. Ndërsa nga lëvizja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë theksojnë se demokracia fitohet dhe merret përmes burimeve të drejtëpërdrejta, e jo në rrugë. Këtë e thekson Oliver Andonov nga kjo lëvizje. Sipas tij, revolucioni i larmë fshihet pas kërkesave të ashtu quajtura për kthimin e demokracisë, ndërsa gjatë kësaj rruge kërcënojnë, japin ultimatume dhe ushtrojnë dhunë mbi institucionet e shtetit. Nuk mundem të avarem konceptin demokratik të atyre që protestojnë. Jemi dëshmitar të kërcënimeve dhe rënimit të dhunshëm të institucioneve. Nëse udhëhiqemi sipas ligjit, kjo është thirrje për dhunë, kundër rendit kushtetues të shtetit dhe institucioneve shtetërore. Kjo mënyrë aktiviteti duhet të ndiqet penalisht. Nga lëvizja qytetare për mbrojtjen e Maqedonisë thonë nuk do të organizojnë protesta. Ata thonë se nuk besojnë se protestat e revolucionit të larmë do të kenë sukses, sepse, si pas tyre, ato kërkesa janë të palogjikshme. Nga protestoj, me gjitha të paralajmëruan se aktivitetet e tyre nuk do t'i ndalin derisa plotësohen kërkesat e tyre.